Të gjithë e dim se sa e rëndësishme është të tregojmë ato anët pozitive të teknologjisë, siç e kemi bërë në fakt edhe herë pas here. Por ndonjëherë duhet të tregojmë edhe anët negative. Do tregojmë pak sa të sakt. Të rinjtë shpenzojnë shumë kohë duke qëndruar përpara ekranit të telefonit, tabletit apo laptopit. Sidoqoftë, sipas studimeve, me sa duket, mos suksesi akademik i fëmijës tuaj lidhet me qëndrimin përpara ekranit të madh të telefonit, laptopit apo çfarë dëgjoft. Lënia e të rinjve të përdorin tabletat ose telefonat mund të dëmtojë arritjet e tyre akademike dhe mirëqenien emocionale. Studiuesit zbuluan se qëndrimi me orë të tëra përpara ekranit ndikonte në atë që njihet si funksionim ekzekutiv, shkruhet në studimin e publikuar nga Pediatrics. Këto aftësi të funksionimit ekzekutiv janë të rëndësishme për rregullimin e emocioneve, të mësuarit, arritjet akademike dhe shëndetin mendor. Rezultatet mbështesin rekomandimet nga Akademia Amerikane e Pediatris, e cila thekson se fëmijët nuk duhet të qëndrojnë para telefonit apo televizorit para moshës 18 muajsha. Por me gjitha të, kur flasim për mosha kaq të vogla, nuk mund të harrojmë as të rinjtë që ndoshta pjesën më të madhe të kohës e kalojnë duke lundruar në telefon. Me gjitha të, prindrit duhet të jenë ata që duhet të kryejnë aktivitetet të tjera të domosdoshme dhe telefoni të mos të duket si një zgjedhje shumë e shpejt për të kaluar kohën e të rinjtëve. Studimet e kohëve të fundit tregojnë se përdorimi i pajisjeve të elektronike i bën fëmijët të depresionuar. Përdorimi i rrjeteve sociale rrit ankthin dhe lojrat shkaktojnë nota të dobta në shkollë. Sidoqoftë, kontakti i fëmijëve me pajisjet elektronike mundësohet së pari nga vetë prindrit. Por cilat janë këshillat e studiuesve sa i përket moderimit të marrëdhënieve të fëmijëve tuaj me celularët, tabletët apo kompjuterat? Çfarë lejohet? Një orë para ekranit, pas darkës edhe pas zëtyrave. Fëmijët duhet të edukohen para se të argëtohen. Mund të rrinë për para ekranit çdo ditë, por sa kohë lexojnë një libër ose bëjnë një aktivitet tjetër produktiv. Tek sa rrinë për para ekranit, një ditë mësojnë diçka përmes aplikacioneve, një ditë argëtohen me lojra. Gjithmonë, lojrat dhe aplikacionet aprovohen nga prindrit. Çfarë lejohet dhe këshillohet? Aplikacione si Instagrami, por me moderim. Vajzat mund të dërgojnë mesazhe dhe të përdorin aplikacione të ndryshme, aprovuar paraprakisht nga prindrit. Ajo çfarë duhet është e lejueshme, është fakti se koha e palimituar para ekranit, për sa kohë është diçka edukative. Përdorimi i internetit dhe teknologjisë në kohën tonë moderne gjej një përhapje të gjerë në të gjithë botën. Pajisjet e reja të teknologjisë janë joshse për të gjithë, ne e dim, jemi vetë pjesë e saj gjëje, përfshirë edhe fëmijët apo të rinjtë. Por ekspertët tërheqin gjithmonë vërejtjen se ekspozimi i gjatë para ekranit, qoftë një telefoni apo kompjuterit, mund të ketë pasoja shumë të mëdha përsa i përket shëndetit tonë, e ku ka gjë më të rëndësishme se sa shëndeti. Ekspozimi i tepërt i fëmijëve ndaj mjeteve teknologjia kanë qenë temë debati edhe në shumë vende, ku janë ngritur shqetësime për efektet negative që kanë në raport me shëndetin e fëmijëve. Numri i fëmijëve që vizojnë oftalmologun është në rritje. Megjithatë, ai potencion faktin se qëndrimi i gjatë para ekraneve rrit dioprin dhe mund të jetë një prej shkaktarëve që ndikon në shfaqjen e diopetrisë. E në fakt, përpos dëmtimeve në shikim, qëndrimi i tepërt para ekraneve ndikon edhe në largimin e botës reale dhe sociale tek fëmijët. Të gjithë jemi mësuar me perfeksionizmin dhe me sa duket, duhet të jemi paksa më real, ndoshta në ato gjëra që duken perfekte në rrjetet sociale, por nuk janë. Sa i përket ekspozimit të fëmijëve para ekraneve në Shqipëri e Kosovë, kohëve të fundit është dukuri në rritje dhe një fakt shqetësues. Preferohet që prindrit të provojnë maksimalisht të monitorojnë këtë proces, pasi nuk dëmtohet vetëm shikimi, por edhe fëmijët e zhvillojnë ndjenjën e individualitetit, krijojnë botën e tyre imagjinare dhe i largohen botës reale dhe sociale. Kur teknologjia përdoret nga fëmijët në mënyrë të drejtë dhe të kontrolluar, ajo ka efekte pozitive. Megjithatë, mbetet një tjetër fakt për t'u përmendur. Mjetet elektronike me cilët fëmijët apo të rinjtë kalojnë kohën kanë karakter edhe edukativ, por edhe nëse fëmijët u ekspozohen për një kohë shumë të gjatë, ekziston ai rreziku i dëmtimeve të shumta, siç kanë probleme me koncentrimin, dëmtime fizike, reduktimin e socializimit e shumë të tjera. Prindrit thonë se fëmijët sot po kalojnë një kohë shumë të ekspozuar ndaj ekraneve, qoftë televizioni, telefona, iPad apo ndonjë pajisje tjetër elektronike. Prindrit shprehen se janë të vetëdijshëm se qëndrimi për një kohë gjatë dhe të pakontrolluar në pajisje, nuk ka se si të mos jetë i dëmshëm, përfshi edhe dëmtimin e syve.
Sidoqoftë, ritmi i shpejt i zhvillimit të teknologjisë dhe mënyra në të cilën të rinjtë janë aftësuar për përdorimin e kësaj teknologjie vazhdon të sfidojë edhe sigurinë e fëmijëve në internet.